Kjo është rruga regionale përmes së cilës lidhen komunat e Rahovecit, Klinës, Prishtinës e Pejës. Kjo rrugë në gjatësi prej rreth 800 metra është lidh fshatrat Gexhe dhe Radoste, po paraqet rrezik për kalimtarët në mungesë trotuareve. Problemi kryesor që na prekupon gjysën e fshatit do të thotë pjesa që lidh prej shkollës deri në Gexhe. Kjo është nevojë shumë e madhe në trotuar, do të thotë kem probleme, fëmijën vazhdimisht i kem të rrezikum, jo vetëm fëmijën, po vazhdimisht jemi të ekspozuar rrezikit se nuk ka mundësi me dal pi derës e mos kaloj në kerr, se është rrugë e ngarkuar kjo, do të thotë rrugë regjionale që lidh prej Xherzës, lidhet drejt në Kramovik, po e lidh prej Zrenin me Klin, Pej, Prishtinë, do të thotë është rrugë jashtëzakonisht e ngarkuar. Sa smuj me ditë, po 2 muaj ose 3, nuk e di sa kohë. Një plak është godit nga vetura dhe ka pas vdekje, do thotë, në atë rast. Gjatësia e kësaj rrugë dikun 700 metra, nështë ta mund me qenë edhe 1 km. Ka mundë që është kanali dhe dikun është i regullum, do thotë, për ujna që dolin ujnat e oborëve, po ka mundë që mund bullu, do thotë, kanali edhe mund zërë trotuarin atë pjesë, do thotë. Mirë po, fatkesisht, dhe tash kush nuk ka marrë me këtë problem. Muhamet Zeka çdo ditë i përcjell nipat e mbesat për në shkollë, për shkak të rreziqeve të automjeteve, të cilat nëpër këtë rrugë lëvizin me shpejtësi tepër të madhe, gjë kjo që u rrezikon jetën e fëmijëve. Dy parë fëmijë i përcjellin djembe, një parë janë në klasën e parë, një parë janë në klasën e dytë, tretën, po më asi këta që janë fëshnuar se më i vogël duhet çdo që ta bënim dal për me pritë më marr. Kështu që duhet herë çaj, herë marr ditë me duhet më natë gazë, është rrezik kjo rrugë shumë këtu. Fëmia më hahet kën pas. Ne dy drap po kanë pshtuar ata, ne dek kën dek po kën pas. Ne ndime në kanë ditë, kanë rrezik. I kanë lut komunë që më bëj këtë zgjidhje se këtu do të shkolla të anë na katër të orë në 2 orë, këtu tek ne tetë kjo ti kolega, ne skuatë të orë, ti ngjë jemi shumë këtu. Ku është ekzem? Shon në shkollë për t'i marrë fëmijën tash nëse krymë mësimin ora 12. Gjdo dit duhet t'i përcjellim, me i prit, puna trotuarë, s'ka trotuarë, rrezik është prej veturave, prej... Duhet njëjtën probleme kemë gjdo dit do me thënë, për gjdo dit duhet mi përcjell, mi prit, me i marrë, vetëm nuk gudzojsh me i në shumë në shkullë, kërë e ka shumë, shpet vëzitë, trotuarë, s'ka si që përshë një dhe vetë, ka pasë, rastë që i kënë shkelqëtu të këto dyrët e tona, edhe mund me ndalë prapë tjerët, për që të arsujë edhe duhet mi përcjell gjdo ditë. Banorët e kanë edhe idenë se si mund të zgjidhet problemi i trotuareve, duke u mbuluar ky kanal për mes të cilit derdhen ujrat natyrore. Ujrat e zeza janë, ka mundësi me hinë në gypa edhe është trotuari, mundët më vendasë për mi. Ujrat e maleve vinë këtu, kanalizimi është funksion, po 50% nuk janë të lidhen në kanalizime. Mujnë me mshelë të, me ura, me gypa, më qëtë trotuari për mi. Banorët apeluan edhe njëherë të komuna e Rahovecit që të zgjidh këtë problem, sa më parë e të mos ndodhin fatkeqësi të tjera në njerëz si që ka ndodhë deri më sot. E rreth këti problemi, tani bashkë bisedojmë për mes linjës telefonike me drejtorin e shërbimeve publike të komunës e Rahovecit, Fejm Fetoshin. Mirë mëngjesi, zotri Fetoshin. Mirë mëngjesi. Ju përshëndesim, s'pari. Fandet, përshëndetet për juve dhe me vjen keq që nuk po ta mundësi teknike që t'jem sot aty prezente kjo. Zakonisht, sarë kemi pas gjirimin në komunën e juaj, keni qenë prezent dhe keni dhënë përgjigje rrët problemeve me infrastrukturë, kështu që edhe kjo është një përgjigje ndonë se për mes linjës telefonike, kështu që nuk besoj se ka ndo një problem. Ju e dini problemin rrët të cilit ne sot po diskutojmë, pra mungesa e trotuareve për një pjesë të fshatit Radoste dhe që përfshinë dhe një pjesë të fshatit Gexhe. Po, jam plotësisht informuar lidhë me këtë problematikë, e ndjej dhe bashkjetoj me shqetësimin e prindve të atyre fëmijëve të cilët kalojnë në gjithë ditë për në shkollë për thjesht në atë segment të rrugës. Në rruga regionale që lidhë Xherzën dhe Kamovikun, është një rrugë me
thuja me 80% të pjesës saj e banusme dhe me nevoj imediate të trotuarit në të gjithë segmentin. Ne, si komunë, kemi apeluar shpesh dhe kemi kërkuar çdo herë edhe këtë vit, vitin e kaluar, që sa më shpejt na ndihmoj edhe Ministria e Infrastrukturës, për shkak se kjo rrugë është në menaxhim të Ministrisë së Infrastrukturës, lidhur me këtë çështje. Megjithatë, edhe ne me aq sa kemi pas mundësi dhe kemi mundësi vazhdimisht të punojmë dhe shtrojmë trotuare në këtë rrugë, konkretisht në fshatin Malësia, por adoste, vitin e kaluar kemi shtruar rreth 700 metër trotuar. Në këtë pjesë nuk kemi mund të shtrojmë për shkak që ka disa probleme pranësore, ku banorët kanë ndërtuar mure dhe shtëpit shumë afër rrugës. Po pra ishin në asfalt, po thuaj se. Po, dhe imi detyruar që pjesë ato 700 metër të shtrojmë në brendit të fshatit, edhe aty ka qenë pjesë e rrezikshme, mirë po, s'paku ajo pjesë është eliminuar. Dhe po ashtu me duhet të them që me mungesë të trotuareve përfaqësohet e tërë komuna e Lahovecit. Bile duhet të jemi sinqert, por edhe fshatarët e fshatit Malësie vogël e din këtë që nëse shihet në kuptimin proporcional, fshati Malësie është më së shumti mbuluar me trotuar. Pra ka shumë fshate që kanë edhe më shumë mungesë të trotuareve. Dhe ne jemi të vetëdijshëm këtë, jemi të këpunuar çdo vit dhe aqsakt po kemi mundësi financiare po imbolojmë. Po, zotri Fetoshi, banorët e përmendën edhe në kronikë që është bërë dhe të diçka vitin e kaluar, gjysma e fshatit është mbuluar me trotuare. Megjithatë, rreziku ekziston tani për gjysmën tjetër, duke ditë se në pjesën tjetër të rrugës veç ekziston në shkolla dhe këtu qëndron problemi, më tepër për fëmijët. Ashtu, nuk është gjysma, është vetëm rreth 20% e pjesë të fshatit që nuk ka trotuar, dhe edhe në pjesën tjetër ku kemi shtru trotuarin, kalojnë fëmijët, rreziku ka qenë permanent çdo kohë, po eri theksoj, nevojë imediate është trotuari, mirë po mundësit financiare janë aq të vogla në krahasim me nevojat, sa që kemi të pamundur të premtojmë një shtrim urgjent të trotuarit e kësaj pjese. Ne, thash, vitin e kaluar kemi shtruar në si vjetë kemi bërë rrëth 1.2 km trotuar në dërdze, ku edhe aty është shumë problem. Për vitin 2016 jemi detyru të planifikojmë për qytetin e Rovecit, rrëth 3 km trotuar. Vetëm ja gjë që mund të premtojmë është që ndoshta do të kemi donacione apo mirë kuptim nga Ministria e Infrastrukturës, edhe kjo pjesë e trotuarit të rregullohet, për ndryshe mbetet për vitin 2017 ose tutje. S'keni marrë ndonjë përgjigje ende nga Ministria? Urdhëroni? Nuk keni marrë ende ndonjë përgjigje nga Ministria, ndonë se thatë se keni bërë kërkes? Jo, për fatë keq jo, unë pasedoj kërkesa të protokolluara që kam dërguar personalisht në Ministrinë Infrastrukturës, edhe në vitin 2014, edhe në vitin 2015. Në të është të të tërëzër me një herë edhe për vitin 2016, po sa të fillën viti, mirë po për fatë këtë endë nuk kemi, përgjegje, Ministria din këtë problem, adha ta kanë problemet i ashtu si thonë, është të Kosovën, por e rizekësoj, në komunën e Rovecit, shati Malësi është shati që mësë shumë të është imbuluar me trotuarë. Po, nuk e keni në një farë mënyrë edhe prioritetë. Kërkojmë një kuptim të fshatarët dhe duhet të presim më pak dhe të kujdesim më pak për fëmijët. Po, edhe një çështje, ju patët shumë drejt kur thatë se është edhe pak e vështirë të qitet trotuari, sepse njëra pjesë e rrugës po thuaj se ishte blokuar nga oborret, nga shtëpit, ku ne zakonisht e kemi këtë shprehi e cila po na përcjellë dhe tutje që muret e shtëpive t'i qesim në rrugë, do thotë nuk veprojmë drejt, nuk është fjala vetëm për fshatin Radosti, kështu veprojmë në tërë Kosovën pothuajse. Por banorët e kishin një alternativë, një ide në pjesën tjetër të rrugës ku ekziston kanali i ujrave natyrore ku derdhen, që ai do të hynte në gypa dhe të bëj një pjesë e trotuareve. Ekziston kjo mundësi sipas jush? Po, ne kemi analizuar këtë mundësi.
dhe është vetë një alternative mundshme që pjesa e trotuarit të shtrohet andaj ka është kanali, po edhe të theksoj, edhe në atë pjesë ka probleme përmësore, ka ozërpime. Edhe në atë pjesë, por tani unë duhet të jam e sinqertë se nuk mbetet këtë trotuar këtë vit apo të vitin 2016 i pa rregulluar për shkak të këtyre për më sepse është mungesa mjete financiare, mirë po jam i vetëdijshëm, po që po sot përjohën mjetet financiare, problemi përmësorë të tjetë shumë evident dhe në gjithdo kundë ku kemi tentuar të ndërtojnë me trotuare, kemi pas probleme shumë të mëra. Për shemën, po në fshatën Malësi, në pjesën ku vitin e kaluar kemi shtruar trotuar, jemi detyruar që trotuarin të avëm vetëm 50 cm gjerë, vetëm se qytetarët nuk kanë pasur një kuptim që ta lirojnë rrugën thjesht për anën publike për shkall ku kalojnë fëmijët e tyre. Unë shpresoj dhe që në kësaj radhe do të ketë një kuptim nga qytetarët dhe apeloj po ashtu nga udhëzimi qytetit që në momentin kur fillon planifikimi i trotuarit për këtë pjesë të ndikojnë të fshatarët e tyre që më në fund edhe ata ta lirojnë vendin sepse në atë trotuar do të ecin fëmijët e tyre. Kur ka probleme të tilla me pronat, e që e dim që çdo herë veç ka probleme të kësaj natyre, po ashtu në të gjitha vendet, mbetet kjo vetëm në mirë kuptimin e qytetarve, apo përdorni edhe mjetet të tjera që të realizoni projektin e juaj? A keni të drejtë si komunë të bëni një gjithë të tilë, duke bërë marveshje kompenzime në atë mënyrë që është në shërbim të qytetarve të përdorët qoftë trotuare, kanalizim apo diçka tjetër? Po, natyrisht që ekzistojnë mundësit ligjore, ekzistojnë edhe në... Por, vetëm duhet të ketë një koptim nga ana qytetarëve, sepse mundësit ka, po që është me keqja edhe kur konstatohet që prona është uzurpuar, edhe në të raste nuk kam në disa raste, po them, nuk kam një koptim qytetarëve që të largojnë murës të e oborreve që të ndërtohen në trotuaret, apo infrastruktur tjetë rrugore ku kemi raste, dhe nga njerë o detyrohet komunat i përdojnë ato masët e fundët digjore rënimin atë një objekteve, o nga njerë edhe kur ka problemet të shumëta edhe në formë një edhe hekin dorë për të ikur konflikteve me të banorëve. Urojmë që në këtë rast të gjeni mirë kuptimin e banorëve dhe të mos ketë nevoj për konfliktet e tjera. Së na duen, s'paku në këtë ko konfliktet hitsh, dhe a do të thotë kjo që në qovë si nuk do të gjeni përkrajen nga Ministria Infrastrukturës apo të ndonjë donatori që kjo problem nuk do të mund zgjithë dhe në vitin 2017? Po, për të keqë, unë shpesoj që ka një mundësi e vogën mund të eksistoj mbas të shikimi të bëgjetit të libërët në muajnë maj 2016, për fatë keqë për vitin, për e këbëzjeti për vitin 2016 nuk e parashën dërtimin e këtë trotuarit. Për shkatë se kemi puruar në të fshatë? Po, për shkatë se mungesë të mjetë financiarët, përse pash, vitin e kaluar kemi shtruar 700 metrë trotuar në këtë fshatë dhe ka tjene për në dëshme që të mos tronë këtë ka dhe për është rritë njerë me mërësim. Po, Zotë Rifetoshi, faleminderit shumë për këto informacione që na i dhatë. Ju përshëndesim dhe jurojmë një ditë të qetë. Ju falënderoj të jume. Gjithë mirat.